është gjithë retorike, pra gjithçka është ajo, përgjigja është ajo që ju tha. Por brenda kësaj do të shtoja vetëm një gjë që kjo tregon që identiteti i asaj pjese që menaxhon Luzim Basha, pra pjesës së firmës Zevulës, është pa identitet. Por identiteti i saj është pa identitet. Domthon kjo lëvizje e zotit Basha që ju that me të drejtë është pa pikëlet gance, tregon dobësinë e tij, tregon nëse unë do isha sot kryeredaktori i gazetës së gazetës Diçën dhe nuk kam gazetën print, do vendosja titullin Basha 2 pika na llogarisin edhe ne. Ky ishte titulli. Por si ta llogarit, si të llogaritet zoti Basha, si mund të lutet një pjesë opozitë të lutet majorancë? Do të zakonisht në raste të tilla majoranca mund të lutet opozitës. Ktu lutet zoti Basha në një formë, pastaj kalon edhe ngjyra e flokëve. Kështu që unë mendoj që finalja e aktivitetit politik të zotit Basha dhe të Partisë Demokratike Zyrtare do jenë zgjedhjet e pranverës së vitit që vjen, dhe aty ai do ketë një humbje që as nuk do ketë mundësi as për të lutur për gjëra të tilla. Por ai sot ka ato 10 deputet, 9 deputet sa janë dhe mund të bëjë dhe mund të lëshojë edhe mufka të tilla.